Teuta mori kryesimin e renditjen e përgjithshme të Superligës pas një fitoreje drithëruese në minutat e fundit kundër Flamurtarit në takimin e vepshëm për javën e tretë. Në fushën e Kavajës për shkak të rekonstruksionit të stadiumit Niko Dovana, Djemtë e Detit mundën Vlonjatët 2-1 duke u ngjitur në krye në kuotën e 7 pikëve. Dursakët kaluan avantazh që në minutën e 10 të takimit me anë të Vlonjatit Daniel Xhafaj. Më pas gjithçka u kontrollua nga skuadra e Ernest Gjokës që gjetën golin e barazimit me arbrin në minutën e 78. Por në minutën e 91 heroi takimit u bë blerja e kësaj vere për Teutën Erjon Mustafaj, i cili pas një kombinimi me Mancakun shënoi golin e fitores. Partizani është befasuar në kryeqytet ndërsa e ka parë veten në disavantazh të dy golave nga Bylis, por që gjithsesi ka arritur të dalë me një pikë nga java e tretë e Superligës. Ballqiotët kanë surprizuar të kuqt në Qemal Stafa duke shënuar dy gola me Meto në minuta 8 dhe 28. 3 minuta nga përfundimi i pjesës parë vendasit ngushtuan diferencën pas një autogoli të Idrizaj, ndërkohë që me fillimin e pjesës dytë Soxhe barazoi shifrat. Një rezultat që nuk do të ndryshonte deri në fund, 2-2. Në Shkodër, në të ashtëquajturën klasika e futbollit shqiptar, Vllaznia mundi pa probleme Tiranën 2-0, duke treguar se nuk ishte rastësi rezultati në Kukës disa ditë më parë. Në një dominim total, por të ndihmuar edhe nga dalja me të kuqe e futbollistit Gërcë për Tiranën, që në minutën e 15, Shkodranët gjetën dy errjetën gjatë pjesës parë me Shtubinën dhe Brasiç. Në takimet e tjera, Lushnja arriti një tjetër 3 pikësh në fushën e saj, këtë radhë me Laçin 1-0. Ndërsa Kastrioti gjeti fitoren e parë në kampionat 2-1 ndaj Besës.